Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Sot dua të bëj një make-up natyral që mund të jetë i përshtatshëm edhe për përditshmëri. Do jetë diçka e lehtë, e shpejt, pasi u bë kohë pa bërë një të tillë këtu në YouTube. Edhe gjithashtu dua t'i përgjigjem disa nga pyetjeve tek posti që pata bërë, që nuk arrita t'i përgjigjem në vlog. Kështu që do përzgjedh disa, pasi të gjitha nuk mundem, ishin bërë shumë. Do përzgjedh disa edhe do t'ju përgjigjem ndërkohë që bëj make-upin. Okej, siç e tham, ky do jetë një make-up përditshmërie, pra për ditën, dhe do ta filloj edhe nga skincare-i. Kam një fytyrë të pastër, sigurisht fytyra është e larë ose e shplar, varet se si preferoni ju. Unë personalisht nuk e bëj procesin e larjes së fytyrës edhe në mëngjes, thjesht e shplaj me ujë edhe më pas përdor tonikun për ta pastruar akoma më tepër. Dhe tani jemi gati për hapat e tjerë. Këto hapa do t'i bëj pak më të përqendruar, pra nuk do përgjigjem që tani. Kam filluar të fus në rutinën time serumin me vitamin C, edhe jam duke përdor këtë nga The Ordinary. A kam parë ndonjë ndryshim shumë të madh? Jo, por gjithsesi nuk është se kam shumë kohë që po e përdor, është bërë thjesht një muaj ose çik më shumë, edhe dua t'i jap më tepër kohë pasi e di që produktet nuk funksionojnë brenda natës, brenda javës, duan më tepër kohë, prandaj edhe unë do t'i jap kohë derisa ta mbaroj për të vendosur nëse do ta riblej apo jo. Por që për momentin po më duket okay. Ky është hapi i parë. Tani, zakonisht unë do kaloja direkt tek kremi i diellit, por kam vënë re që kur përdor edhe hidratantin, kremi i diellit sikur përhapet më mirë. Kremi i diellit që unë përdor është ky nga Bussines dhe është në formë stiku, prandaj mund të jetë pak i vështirë për tu përhapur nëse përdoret në një lëkurë që nuk ka asnjë gjë. Dhe ky serumi nuk është se është ndonjë serum super hidratues, është pak ngjitës, por nuk ta jep atë hidratimin siç ta jep hidratanti, kremi, kështu që kam filluar të përdor kremin edhe në mëngjes, që është ky nga Bussines. Por aplikoj një sasi të vogël, thjesht për atë idenë që kremi i diellit të rrëshqas, edhe gjithashtu e kaloj edhe poshtë syve, nuk përdor krem sysh apo serum sysh para diteve. Pse? Sepse nuk e di në çfarë lloj mënyre arrin të më futet në sy në një periudhë të ditës edhe fillojnë më djegin syt. Kështu që e kam anashkaluar atë hap edhe vendos vetëm kremin e fytyrës edhe tek zona e syve që ta mbaj të hidratuar. Tani është momenti i kremit të diellit, që është kështu në formë stiku, është vërtet shumë praktik për të përdorur. Ikë në këtë mënyrë dhe është i të dukshëm, nuk ta lë atë të bardhën. Mund të duket pak tani për momentin, po shikoni kur unë ta përhap se si do iki. Dhe ja. Shikoni, u përhap shumë mirë tani. Mos harrojmë edhe qafën. Nëse doni një këshill për të parandaluar rrudhat, kremi i diellit është përgjigja që do t'japin të gjithë. Kështu që është vërtet shumë i rëndësishëm që ta përdorim çdo ditë. Unë personalisht kam qenë nga ato që nuk e përdorja çdo ditë, por që kam filluar të shoh ndryshime në lëkurën time tani që po e përdor çdo ditë. Madje jam duke e përdorur edhe në ditët që nuk dal,
për arsye se unë kam shtëpi private, kështu që mund të më rastisi që të dal në obor, nuk e di se çfarë mund të bëj gjatë ditës, kështu që gjithmonë sa zgjohem në mëngjes bëj këtë rutinë, edhe pse nuk kam plan për të dalë. Tani, kjo është baza për mua, ju e dini që unë nuk përdor primer, tani do të kaloj direkt tek fondatina, dhe fondatina që po më pëlqen shumë për përdita është kjo e Madarës, pasi është shumë e lehtë, nuk ndjet fare në fytyrë, edhe është organike, gjë që për mua është shumë mirë sepse nuk më irriton fytyrën. Nuanca që unë kam është 40. Okej, se u hutova duke bërë make-upin edhe harrova pyetjet tuaja. Të futemi tani edhe të shikojmë. Lule, thot, përshëndetje Regana, je shumë e mirë. Pyetja ime është, pse se bën një video ku të tregosh gjithë shtëpinë? Atëherë, për ju që nuk më keni ndjekur në vlogjet në vazhdim, e kam thënë që jemi ende duke bërë disa punime në shtëpi, pra nuk e kemi përfunduar komplet shtëpinë. Kemi ende disa pjesë të shtëpisë që kanë nevojë për punime, kemi disa pjesë që kanë nevojë për rregullime, duhet të lyejm disa mobilje e gjëra si këto. Pra nuk është e përfunduar, prandaj nuk do bëj për momentin një tur shtëpie, por që këtë periudhë kemi ndërmend ta mbyllim, kështu që besoj se diku nga vjeshta do të vi edhe një home tour. Regana Halilaj, hello Regana, pyetja ime është kur do të kemi produkte të reja nga Regana Beauty Shop dhe çfarë produktesh do të jenë? Atëherë, produkte të reja së shpejti nuk do kemi. Do me thënë, tani, nuk e di si ta quaj, jemi duke punuar për të sjellë disa nuanca të tjera të lip lighterit. Pra nuk e di nëse mund ta quani produkt të ri ose jo, por që momentalisht jemi fokusuar tek lip lighteri edhe duam të sjellim disa nuanca, do të kemi disa ngjyra të tjera, do të kemi disa, edhe këto do me thënë, kështu që nuk është se do kemi një produkt të ri. Do me thënë, është një produkt që është gjatë, por që do ndryshoj pak. Këtu jemi duke u fokusuar, nuk e di, ndoshta nga vjeshta, nga dimri më vonë mund të kemi produktin e ri fringo. Ida, cila youtubere është e preferuara jote? Të lutem u përgjigj, dua shumë Regana. Të përqafoj Ida. Atëherë, nuk është se kam një youtuber të preferuar, ka disa youtubere që më pëlqejnë për gjëra të ndryshme, pra disa janë të mira për një gjë, disa janë të mira për një gjë tjetër, edhe nuk është se kam një të preferuar. Kështu, në përgjithësi, duke përfshirë këtu edhe youtuberat shqiptare. Për sa i përket youtuberave shqiptare, unë i njoh shumë prej tyre, kështu që nuk do rri tani do me thënë të them emra, prandaj për të ngjeshur concealerin, translucent powder nga Laura Mercier, që tashmë e dini që unë e adhuroj dhe nuk do ta ndroj më kurrë, sepse i tillë njeri jam unë në fakt, kur gjirehat me diçka, kur më pëlqen shumë, kam shumë frikë ta ndroj dhe të provoj të reja, sepse them po sikur mos më pëlqej, po sikur të më shkaktoj diçka, prandaj mundohem të qëndroj tek ato që gja e di që më pëlqejnë. Edhe ka qenë shumë e vështirë që të gjeja një setting powder që të më pëlqente, që të ma ngjeshte mirë concealerin dhe fondatinën, por që mos më krijonte krisje. Prandaj ky do jetë një nga ato produktet që nuk besoj se do ta ndroj. Sigurisht që nuk do të mungoj blashi dhe do përdor këtë nga Fenty, këtë blashin kremoz, duke qenë se
është edhe momenti I duhur, pra ver ky në nuancën Crush on Cupid. Dhe do ta marr me një furçë. Do vendos edhe pak tek hunda. E do fiksojmë çdo gjë në vend me setting spray nga Essence. Kjo ishte çdo gjë për sa I përket fytyrës. Tani të kalojmë sërish tek pyetjet e tjera. Mariglena Marku thot sa përqind të asaj që do ke arritur. Sa përqind? Le të themi 80%. Po, 80% kam arritur. Jam vërtet e kënaqur dhe mirënjohëse për sa kam arritur deri tani. Jam pikërisht aty ku dua të jem, ashtu siç dua të jem, kështu që le ta lëm atë përqindjen e vogël sepse janë edhe një 2 gjëra të vogla. Jet Lira Neziri, a do të bësh ndonjë bashkëpunim me Angela AK? Me Angelën kemi bërë disa bashkëpunime për kanalin e saj, por ju tashmë e dini që Angela jeton në Itali. Edhe e dini tashmë edhe situatën në të cilën ndodhemi, kështu që mundësit për të udhëtuar janë të pakta le të themi, por që sigurisht që po, në momentin e parë që Angela do vi në Shqipëri, sigurisht që do doja të bëja një bashkëpunim me Angelën. Adriatik Mumallari, si mendon, mundet të jetë një youtuber më e mirë se të tjerat? Atëherë, unë mendoj se çdo njeri është I veçantë dhe çdo njeri është I mirë në diçka. Pra, nuk mund të thuash që X-i është më I mirë se Y-i, sepse Y-i është më I mirë se X-i për diçka tjetër. Kështu që edhe në YouTube kemi fusha të ndryshme të YouTube-it. Kemi beauty, kemi lifestyle, kemi fashion, kemi fitness, kemi entertainment, kemi shumë të tjera, pra nuk mund të bëhen krahasime të tilla. Dhe duhet respektuar sigurisht puna e çdo kujt. Unë shoh youtuber që po investojnë shumë në kanalin e tyre, si nga ana cilësore, si në content, si në editim e shumë gjëra të tjera, prandaj nuk do doja të vija gishtin që X-i është më I mirë se Y-i. Okej, tani për sa I përket syve, siç e merrni me mend, ky do jetë një make-up natyral, prandaj do mundohem ta mbaj sa më lehtë të jetë e mundur dhe do përdor vetëm një pluhur për të bërë një imitim peneli. Mund të zgjidhni një pluhur të zi, unë do kisha zgjedhur një pluhur të zi, por për momentin nuk kam një palet me pluhurin e zi këtu afër, edhe po përtoj të shkoj tek krahi tjetër I dhomës për ta marrë, dhe duke qenë se kam këtë paletën time që nuk e ndaj kur këtu, sepse kjo është paleta që përdor më tepër, do marr këtë dhe do marr këtë ngjyrën e errët Nati, që është një kafe shumë çokoladë shumë e errët. Por sërish, mund të zgjidhni çfarë do lloj ngjyre që të pëlqeni, mund të zgjidhni edhe ngjyra, sepse tani jemi në pranverë dhe ngjyrat janë shumë in. Por unë doja ta bëja këtë make-up natyral edhe vendosa të marr një ngjyrë matë dhe të errët. Tani, siç tham, me këtë do bëjmë një imitim peneli dhe do t'i bie tek rrënja e qerpikëve për të definuar syrin. Do ta përfundoj lookun me qerpikët në stilin crystal, që janë këto. Ky është looku me qerpik dhe ky është looku pa qerpik. Stili crystal është perfekt për sytë e vegjël dhe për sytë mesatar si të mijat, pra duken shumë natyrale, duket sikur ke përdorur një rimel magjik
dhe me zidallojnë që janë që pik falco. Ndërsa nëse keni sy të mëdhenj, efektin natyral për përditshmëri do t'ju japi stili Moonchild. Dhe me ngjitësinë tonë ngjiten shumë shpejt. Mjafton 2 sekonda, i fryn pak edhe i vë dhe ngjisin direkte. Ndërsa për buzët do përdor vetëm lip lighterin ton Regana Beauty në nuancën 2020, që është një nuancë shumë e lehtë roz, mund të përdorni poshtë lapsin tuaj të preferuar ose edhe një buzëkuq dhe këtë sipër, por mendoj se kur është vetëm duket shumë më bukur, buzët duken shumë më bukur, shkëlqejnë më tepër. Dhe lip lighteri jonë është super hidratues, kur çdo që e ka përdorur është dashuruar me hidratimin dhe butësinin që të jep. Është ndryshe nga glosat e tjerë që keni provuar deri më tani, ku e vetmja gjë që të ofrojnë është thjesht një shkëlqim, por që nuk t'i zbusin buzët, sepse unë kam provuar pothuajse çdo gjë, dhe kjo ishte një formulë të cilën unë doja shumë që në përbërjen e tij të kishte hidratim. Edhe ky është rezultati final i një make-upi shumë natyral dhe perfekt për përditshmërinë, për punë, për një kafe para diteve dhe që nuk do t'ju haj shumë kohë. Sigurisht mua më hëngri më tepër kohë sepse dhe shpjegova dhe ju përgjigja pyetjeve, por në qoftë se do bëni vetëm make-upin, e sigur që nuk do t'ju marrë shumë kohë, tani edhe dita është zgjatur, zbardhet më shpejt, kështu që e kemi mundësinë për të çuar pak më herët dhe për të kujdesur pak më tepër për veten. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video, t'ju e dukur e dobishme, mos harroni të bëni like, subscribe, të më ndiqni në Instagram, shikoni linqet poshtë për të ditur se ku mund t'i gjeni produktet e mia, ku mund t'i porosisni, edhe bashkë do të shihemi në videot në vazhdim. Mirupafshim!